Ky i ri, i identifikuar si Tomi Misha, është dhunuar në mes të Korçës vetëm se gërvishi makinën e zëvendësdrejtorit policisë Arben Hyseni. Dy efektiv policie kanë zënë atë me shpulla në sy të zëvendësdrejtorit Hyseni, i cili gjatë gjithë kohës ka qëndruar në makinën e tij. Por ngjarja e rëndë dokumentuar përmes një filmimi amator merr shkak nga një aksident në dukje i lehtë. I riu Misha ka përplasur me mjetin e tij makinën me të cilën udhtonte zëvendësdrejtori i policisë së qarkut të Korçës Arben Hyseni. Ky i fundit ka zbritur me njërë nga makina dhe pasi sigurohet që i riu të qëndroi në mjetin e tij, bën një telefonat ku besohet se ka raportuar aksidentin dhe ka thirrur përforcimet. Pamjet tregojnë se në vendngjarje mbërrin menjëherë tre efektiv policie, ndërsa nëndrejtori shkon për në makinën e tij nga ku ndjek të gjithë skenën e dhunës që do të pasonte. Më pas dy efektiv të identifikuar si Robert Memelli dhe Koço Miço për minutat në vijim shkelin çdo rregullore dhe ligj të policisë së shtetit. Ata fillimisht lejojnë të dalë nga makina të riun, gjë që nuk lejohet dhe pas një debati, tema e të cilit nuk kuptohet qartë, e dhunojnë atë. Gjatë gjithë kësaj skene, zëvendësdrejtori i policisë ka qëndruar në makinë dhe nuk ka reaguar dhe kjo neglizhencë i ka kushtuar atij pezullim të menjëhershëm nga detyra. Të njëjtin fat kanë pasur edhe dy efektivët e policisë, Memelli dhe Miço. Për rastin reaguan kryeministri Edi Rama dhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Në rrjetet sociale kryeministri shkroi se kjo ishte një nga rastet kur një video çoi në ndërshkimin e një sjellje të patolerueshme, ndaj dhe bën thirrje për sa më shumë të tilla. Ndërsa ministri Tahiri në rrjetet sociale shkroi se një telefon mund të kthehet në armë për të luftuar korrupsionin, abuzimin dhe shkeljet në detyrë.